Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Ja, përse duhet të amlidh një hithrë, trajton këto gjarë së mundi nga të cilat vuajnë shumica e shqiptarve. Nuk ka bim naturale më të mirë se sa hithra re. Hithra është pasur me vitaminën A, B2, C, D dhe vitaminën K. Gjithashtu ajo përmban lëndu shqyëse të tila si antioksidant, aminoacide dhe klorofil. Gjithashtu, një burimi miri kalciumit, kaliumit, jodit, manganit dhe ekurit. Hithra mbështet edhe efektet e saj në shëndet. Nëse keni ndo një probleme urinimin, gurd në veshka, probleme dhe kyqeve, hithra dhe ju ndihmoj në këto raste. Përveç kësaj, hithra ka veti anti-inflamatore analgjezike, anti-inflamatore dhe shumë të mira për organizmin. Kur mblidhen hitrat, siguroni që të vishni dore e zambrojtse, pas taj, i prini majet e hithrave të reja me një thik të mprekt ose me gërshër. I vendos një hitrat e mbledhura në një shport thupre. Nëse jeni digur nga hithrat, kopshtarën së të aplikoni në lëkurën të uaj një pas të bërë më sot buke dhe uj. Pas disa minutash, dhimbje e shkaktuar nga reagimet e hithrës do të shduket. Pregatitja e ushqimeve nga hithra është shumë e rëndësishme. Para se të pregatis një thërën, duhet të der një ujtë valet mbi të që të mos djek. Pas e pregatis një mëtej, si pas recetës së dëshiruar. Këto janë në disa i dhe të shkëllqyë si të përdojë një e re, të friskoni me në shqimora dhe të përmirësoni shëndetin të uaj si pas e lëtë Mënyra më e mirë për të bërë qajnë e hitërës është të të zhysë një hitërën në një kavanoz me ujtë ngrohtë në mërëmjet e lini të ftohet, pas e vendos një kavanozi në frigorifer brenda natës. E kuloni qaj të nesëmën dhe e pini kur të doni, nëse dëshironi mund të vendos një mjalt në qaj për të ambëlsuar. Hithra për bukurin dhe shëndetin Për të bërë vaj hithre, mbush një kavanoz me gjithë të reja të hithrës dhe hithni si për tyer, vaj u liri ose kokosi. E bëll një kavanozin pas e lini në një vënd me djevë tundin ka vanozin gjdo dit pas ta e lini në djel për një zidit të tjera. Para përdorimit e kuloni vajnë dhe vendosni në lëkur si pas nevojës, disa erë si pas dëshirës ruaj. Hithra është të përdorur për shekuish për të trajtuar simptomat e alergjive, me që të të shkaktuar nga poleni dhe pluri. Hithra është pa që mirë sa që praktikisht mund të qoj në falimentimin e farmacive, citon si web med. Ajo që duhet të dimë është se në luftën kundër alergjive të gjitha ilaçet shoqërohen që që me efekte të shumta anësore, ndërsa ithra jo vetëm që nuk ka asnjë efekt anësor, por ajo jep përfitimet e saj shëndetësore. Ithra është një bimë premtuese në trajtimin e problemeve të Alzheimerit, artritit, astmës kronik, bronkitit, gurëve në veshka, madje dhe sklerozës. Për më tepër, hithra përdoret për të luftuar e zbokthin për të eqër e e tepër nga floku dhe për të ofruar shëndetit tuaj shumë përfitime. Për më tepër, sot në Gjermani, hithra shqitet si një bim edicionale për problemet të prostatës. Ajo përdoret gjërësisht në pregatitje në shumë ilacheve kundër inflamacioni. Në shtetet e bashkuara, gjithet e hithrës përdoren shumë edhe kundër problemeve reumatizmale, artritit, tensionit të lartë, madjeve problemeve alergjike. Rënjët e ithrës përdurën si recet naturale kundër rënjës u flokut, cikleve femërore, hemoroideve dhe ekzemës. Nëse vendos një ithrë në gishta ose në zonat të tjera të prej kura nga artriti, dhimbjet mund të qetësohen dhe në 85%. Si që mund ta keni kuptuar, përfitimet që vinë nga ithra janë të shumëta, dhe gjithashtu përdorimet janë të larmishme. Si pas Brightside kemi identifikuar disa nga vlerat kryesore që këshillohet dhe përdorimi i ithrës në shëndetin tuaj. Ithra stimulon sistemin limfatik dhe fuqizon sistemin imunitar. Ithra qliron nga simptomat e artriti. Ithra lufton alergjin, ndihmon me diabeti. I e pëforë fetusit të kënë nështë dhe ndihmon në prodhimin e qumshtit të gjirit të grad leona. Qliron nga simptomat menstruale dhe ndihmon në fryrjet dhe dimjet e stomakut si pasoj e menstruacioneve shkatron gurët në veshka dhe ndihmon me shkarkimin e ujrave të tepërt, ullë tensionin e lartë të gjakut, ndihmon kundrë problemeve respiratore, ndalon gjak derdjen, zvoglon inflamacionin, redukton rezicje e prostatës e të tjera. Minimizon të vjedhat, lehtëson të ftohtin, lehtëson të diaren, ndihmon kundrë problemeve gastrointestinale dhe konstipacionit duke u përdorur si goje e mbron dhëmbët nga probleme të shumëta, dhikmon kundër problemeve të Alzheimeri dhe problemeve të tjera nervore, shkatron krimba të zorve dhe parazitët, mbron shëndetin e tiroides, shpretkes dhe pankreasit, Mjafton të zjeni i threnu i të vluar dhe lëngu të konsumoni qdo ditë. Me gjitha të përpara si të përni këtë, duhet të konsultojni me mjekun të sepse i thra mund të ndikoj të njësër i lachesh është të provuar se nëse jeni duke marrë ilaçe për diabetin ose pini lëngkithre, ato nivelet e rrahjes në zemër, tensioni i gjakut dhe sheqera në gjak do të uleshin ndjeshëm. Andaj në këtë rast e këshillohet përdorimi i tyre në konsultën e një eksperti. Hithra është të medicinale që është përdorë në dëshejku i veçanërrisht dhe njëhet për vetit e saj lehtë të suese dhe dobi prurse për shëndetin. Ndonë se shumë mund të konsiderojnë nësi një bar të keqë që rritet vende pa vend, gjyshet gjithmonë ka në gjetur gatimin e saj në byre të shishëm, e cila mund të kryoj edhe shumë përfitime për trupin. Ajo cilësohet si mbretëreshe bimve kuruese, por në cilat raste të shqetsimeve mund të përdorim hithrën. Efekte stimuluese të hithrës këshidohet për ata që ka në probleme me rritjen e nga dalë të flokut. Hithra gjithashtu rekomandohet për flokut me ndyrë. Hithra është një forcues naturali testosteronit i cilë e ndihmonë në rritjen e vitualitetit të këmeshkujtë. Një efekt më njëherëshëm jep kjo bimë edhe në rastin e diarres. Përdorimi i çajit të ithrës bën që diarreja të kalojë më shpejt dhe më lehtë. Ithra konsiderohet si lëkura e thatë. Zjeni disa gjithë e ithra dhe bëni kompresa me ujtë ftohë të pasi ithra ka lehtësimet e saj që ndi bërse. Ajo që duhet të bëni është të thjesht të zjeni dhe të hidhni në ujtë vlohuar hithrën dhe kështu du të merë përfitimet e saj. Me gjitha të në rastet, kur merni medikamentet caktuara, si për shumë në diabet, duhet të konsultojni me mje kuntuaj në mënyrë që të mos keni edhe probleme në shëndet. Hithra është të përdorë për mjëra vitesh, falë aftësive të saj kuruese dhe më pasu për apë në të gjithë botën. Ajo përmban krypra minerale, vitamina, substancët të mira kimike që regulojnë edhe parametrat e organizmi. Hithra është të si një regulatori për gjithë shëm i të gjithë gjëndrave endokrine ngëlqish, shpret kës pankreasit dhe të tjera. U jep energji muskujve dhe qliron hormonet të kënajcis në organizë. Më specifikisht qaj i thrës pastron të gjithë sistemin imunitar. Gjithashtu është të tejet funksional edhe kundra allergjive të shumta. Si pas ekspertve, hithra mund të pregatitet në mënyrat të ndryshme edhe mund të lehtësoj allergjit të stinës. Përdorimi kësa i bime gjatë periudës e pranverës dhe të verës, njëkmo në pastrimin e gjakut, dhe gjithashtu ndihmon anemikët. Përdorimi i tre goda çaj në ditë nga kjo bim ndihmon edhe kundër një sër problemesh që shfaqen në mëlçi dhe prodhimin e lëngut të tëmtit. Hithra mund të haset në buzë të rrugëve, në rrezën e mureve dhe kudo në ambientet tuaja përreth. rreth. Hithra përmban vitaminën A, vitaminën B, C, hekur, magnez dhe kalcium. Në përfitimet e hithrës përdoret rënja kërcelin gjithë dhe varat. Gjethet këputen nga kërceli në muajnë prillë qërshorë dhe kur hapen lullet. Ato thaj në vende me hije dhe më pas me ajer dhe coptëzojë në pjesë të vogla. Rënjë e hitrës, shkullën në pranverosën në vjesht, ato lahen dhe lien të thaj në vendet me hije. Hithra, sidomos, ajo e kuzhinës tonë përdore në salatak dhe nëse doni të bëni një salat të shishme, në filim, hithrën e zjeni pak, pastaj në një pjatë shtoni kos dhe hudhur dhe si pas dëshirës mund të idhni edhe vaj u Kjo është një nga salatat më të shishme që mund të pregatis një me të. Nëse dëshironi, hithrën mund t'a konsumoni si qaj. Atëherë mund të bëni në dy alternativa. Ju mund t'a konsumoni qaj në rënjës ose qaj në farën të hithrës. Kur përdore qaj e rënjës, ju duhet një lukë qaj me ithër të thërmëzuar të zjerë në zjarë të ullët në një gjezëve me ujtë tëftukëtë. Dhe pas i zjet për 4 dhe në 5 minuta, lijet të bjerë për 5 dhe në 10 minuta dhe pas i ta keni kuduar e konsumoni. Ithërën mund të përdorni edhe dhe për flokën tuaj për të ndihmua në rigenerimin e ti. Vëmëndje Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë. Të mosës vëndësoj në këshilan nga mjeku juaj ose ofruet se i kujdesi të e shëndetsor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prakën dërve primet ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqë të, të.